Nuk besoj se ka nevojë për pyetje. Sot tu jemi për të uruar Krishtlindjet të mbara, të gëzuara, fat dhe mbarësi për gjithë shqiptarët kudo që janë, po i veçantë urimi është për besimtarët të krishterë, për Krishtlindjet e tyre, qofshin të gëzuara, qofshin të lumtur, të mbarë dhe të begatë. E veçantë është në fakt nuk dua të politizoj një ditë të tillë feste, por lejoni dhe duhet ta them këtë me shpresën që të transmetohet. Këto Krishtlindje janë pa të korruptuar dhe hajduten Belinda Balluku, drejtuesen politike të Qarkut Fierit dhe zëvendës kryeministrën, që gjatë tyre viteve vetëm ka vjedhur dhe ka treguar arrogancë këtu në Qarkun e Fierit. Jam në fund që qytetarët fierak duhet shikojnë të pastruar edhe këtë vend, edhe në një ditë të tillë të sotme, duke uruar, gëzuar Krishtlindjet, duke uruar sa më pak korrupsion, sa më pak vjedhje dhe asnjë grabitje për këtë popull dhe për këta qytetarë. Faleminderit. Zoti Baçi, as këtë ditë e bekuar nuk mundi t'ju bënte bashkë. Bashkë me hajdutët, bashkë me të korruptuarit, absolutisht asnjëherë nuk kemi për të bërë. Partia Demokratike i ka shpallur luftë të hapur korrupsionit, vjedhjes, grabitjes, luftë të hapur këtij kryeministri se na ka shpallur ai luftë neve. Faleminderit. Asnjëherë nuk i kam lënë as çdo lloj feste fetare dhe si gjithë herët e tjera, edhe kësaj radhe urimi im shkon të gjithë për të gjithë besimtarët e krishterë, por jo vetëm në fakt, sepse tek ne është traditë që festat fetare pothuajse festohen nga të gjithë dhe kjo është një vlerë e paçmuar e popullit tonë dhe urimi im do të ishte gëzuar Krishtlindjen, gëzuar për gjithë, qoftë një vit i mbar. Me që jemi dhe në prag të festave të fundvitit, do doja t'ju uroja të gjithëve edhe gëzuar vitin e ri 2026, paqin, sukses, mbarësi, jetë, shëndet gjithë në familjet e tyre. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Gati. I urojmë gjithë besimtarëve të festë ortodokse, gëzuar Krishtlindjet, i urojmë festën e tyre dhe mbarësi paqin gjithë shqiptarët kur dhe herë. Shqiptaria është e jona, gjithë secili ka fenë e vet, le të gëzojnë ata që e festojnë këtë fe, mbarësi për gjithë shqiptarët. Sa e rëndësishme është toleranca fetare mes komuniteteve? Padyshim ajo është jetike për gjitha fetë, sepse ne jetojmë, jemi njerëz të ndryshëm, fe të ndryshme, padyshim toleranca është ajo që i lidh gjërat tona të përbashkëta njerëzore. Siç është dashuria për njëri tjetrin, dashuria për njerëzorën, ta respektojmë njëri tjetrin për çdo fe që ai beson, gjithë secili ka fenë e vet, dhe ajo është e shenjtë për atë. Kështu që urojmë gjithë besimtarëve ortodoks gëzuar festën e tyre. Faleminderit. Për besimtarët. Edhe një herë se kuptohet. Në këtë periudhë, çfarë do të ishte më mirë për besimtarët në këtë periudhë urimesh dhe Krishtlindje? Cili është mesazhi juaj? Mesazhi im do të ishte ta duam njeriu, të duam njëri tjetrin sepse jemi të përkohshëm në këtë botë. Do të harrojmë një ditë se ajo që ngel dashuria për njëri tjetrin, ajo dhemshuria që kemi për vuajtjen e tjetrit. Aty del pa njerëzilliku gjithsecili për nesh kur ne vuajmë vuajtjen e tjetrit.